është në një formë shumë të veçantë dhe këtu pa diskutim merit ka trajneri i ri, i cili e shof se është një trajner i menqur, ka studiuar shumë mirë të gjithë potencialet e ekipit dhe në udhëheqjen e tij ekipi kombëtar po jep dhe do jap më të mirën që mundet. Së dyti, gjithnjë një përshëndetje të përzemërt tifozëve kuqezi. Ju e pat, ata ishin zotrit e arenës në entuziazmin e tyre. Dhe ajo energji pozitive e tyre që e ka tërbuar gjithmonë Edi Ramën është një frymëzim i madh për lojtarët dhe një energji pozitive për lojtarët në fush. Tani rëvënoshe në muto, rikthehemi tek deshët tanë, thot një fjalë franceze, rikthehemi tek temat tona. Java është dominuar pa diskutim nga dy zhvillime dramatike në kampin e pseudo-mazhorancës,